Por sin detenha da cidade. Um joão Nuranitaí, mocim vanse franscolos, filore, quirili de metodi na tetó. Sot por disa minuta do të shëqirohemi në lëndën e shkencave natyrore. Si njësi mësimore, sot do të zhvillojmë grupimi i gjallësave dhe krijesave të gjalla. Njësi mësimore për klasat e treta. Të gjitha krijesat e gjalla ndanë, njerëz, bimë dhe kafshë. Të gjitha gjallësat e gjalla ushqehen, pinë, rriten, lëvizin dhe shumohen. Atyre gjithashtu ju duhet ushqim dhe ujë që të rriten dhe zhvillohen. Ato nuk e kanë ushqimin e njëjtë. Të gjitha gjallësat lëvizin me ecje, vrapim, not, fluturim, kërcim dhe zvaritje. Ja këtu pra, si shembull, kemi marrë disa fotografi. Njeriun, peshkun, macen, shqiponjën, kengurin, pemë dhe shumë kafshë të tjerë. Pra, njeriu, si qenje, është më inteligjente në procesin e të menduar. Kemi kafshë që lëvizin me katër këmbë, në këtë rast kemi macen. Kemi peshkun i cili nëton në ujë. Kemi shqiponjën e cila fluturon lartë në qiell. Kemi kengurin i cili mënyrën e të ecrit e ka në vrapim. Kemi pemët të cilët rriten, shumohen, mirëpo nuk lëvizin. Të gjitha qenjet e gjalla kanë disa veçori. Veçoritë, si pas të cilave përcaktojmë a është diçka e gjallë ose jo, e quajmë proces jetësor. Proceset jetësore janë lëvizja, frymëmarrja, ushqyerja, rritja, shumimi, ndjeshmëria dhe tajitja. Lëvizja. Lëvizja është ndryshimi nga një vend në vendin tjetër. Frymëmarrja. Shfrytëzimi i oksigjenit dhe krijimi i dioksidit të karbonit. Ushqyerja. Futja e materieve në trup për fitim të energjisë. Rritja. Trupi bëhet më i madh dhe ndryshon. Shumimi. Krijimi i pasardhësve të vegjël. Ndjeshmëria, ndjenja ndryshimit të mjedisit jetësor. Tajitja, nxjerrja e materialeve të mbetura nga trupi. Bimët, kafshët dhe njerëzit dallohen me zveti, por janë të njëjtë si pas një veçorie. Të gjithë janë të gjallë dhe i takojnë botës së gjallë të gjithë. Qenjet e gjalla rriten, zhvillohen dhe me shumim japin pasardhës. Uji, toka, ajri, dielli përbëjnë natyrën jo e gjallë, por prej tyre mbaret bota e gjallë. Çfarë shohim këtu? Pra këtu kemi një familje, një kafsh dhe pemë. Pranzënës të gjashtë, këtu, familja që fa në tregon? Familja në tregon sepse rritet, lëviz, zhvillohet dhe kryon pasardhës. Kurse delja, gjithashtu edhe ajo kryon pasardhës. Delja pra është edhe ajo kafsh e cila ecën me katër këmbë. Pema pra rritet, shumohet, mirëpo ajo nuk lëvizën nga vendi.
Pra, krijesat e gjalla ishin ata të cilën ushqehen, lëvizin, rriten dhe shumohen. Proceset jo të gjalla krijohen nuk ndryshojnë vetvetiu, por nga dora e njerëzit. Kemi një vas, një gur, një gotë dhe disa materiale shkollore. Pra, të gjitha këto janë të përpunuara nga dora e njeriu. Pra, këto materiale nuk ndryshojnë vetvetiu. Çfarë kemi në klasën tonë? Pra, nxënës të dashur, në klasën tonë kemi bankën, numratore, karike, çanë, laps, gomë, fletore, libër. Pra, të gjitha këto janë gjëra të përpunuara nga dora e njeriu. Gjërat jo të gjalla nuk mund të lëvizin, të bëjnë më të mëdha. Ata nuk kanë nevojë për frymarrje, ushqim, energji dhe nuk krijojnë pasardhës. Ata nuk mund të fshihen, të lëvizin as kur bie shi, edhe pse kushtet e motit ndikojnë në ato. Pra, si shembull kemi makinën. Ajo lëviz për shkak të ndonjë force dhe jo në mënyrë të pavarur. Të përsërisim. Çfarë mësuam sot? Sot mësuam se si ndahen krijesat e gjallë në njerëz, bimë dhe kafsh. Dallimi mes tyre ishte procesi i rritjes, shumimit, lëvizjes e të tjera. Proceset jo të gjalla krijohen nga dora e njeriu. Nuk mund të ndryshojnë vetvetiu. Dhe si përfund, zënës të dashur, keni për dhe ty shtëpje keni një fletë punë, ku me të kuqe do të rrethoni botën e gjallë, kurse me të gjelbërt do të rrethoni botën jo të gjallë. Ju faleminderit që më ndoqën, ju uroj një mësim të mbarë.